As ti nënkuptimet e mia. Unë me ty kam ndonjur, kështu që po. As ti nënkuptimet e mia. Kam ndonjur me ty, tani do rri me atë. Edhe ndjehesh i përdorur, po ndjehesh i përdorur. Çfarë po flet ai? A e dëgjon vetë çfarë po flet? Pyetja ime ishte, nëse ti ndihesh i përdorur, atëherë po, unë që kam përdoruese meshkujsh. A ndihesh Po ti i pra, dhe unë po përdorur? të pyesja, a më ke përdorur? A më ke përdorur? Jo, Ke a, përdorur? pyetja i A ke pyetjen, ti përdorur? pyetjen nuk e Ke kthen dot me përdorur? pyetje si dush Po, ti. the ti, në Jo rregull. pra, pyetja nuk kthehet me pyetje. Kështu ishte. Pyetja ime Kështu ishte. ishte. A ndihesh ti i përdorur? Nëse Po, po, pra. atëherë unë që kam një e tillë. Nuk ke 10 minuta? Jo, ti duhet. Nëse ka kjo 10 minuta aty për 30 sekonda, ja të fjalë që s'është dash me thon kurrë. Po. Në qoftë se ti e merr, ti e merr ashtu siç do ta marrësh ti, është Jo, gabim. Ma përmendi moshën, ja përmenda moshën. Kaq. Konotacion shumë të Qa gabuar. them unë? Po mo, po mor. Po gjumë ka fjetë. Po pse unë çka kam bërë? Po çfarë lidhje ka për Po çfarë çka ka gjë? Pse ço vjet ku do me çudi? Jo, po, jo, po, jo, po, jo, po, jo, po, po, skepse po, çon ti edhe bashkë me Jo, tjetrin. jo, skepse për Po desa përmendi moshën, po çka ma përmend moshën? Ke fjet ti me këtë Moshën. Po mor, çka ka ndodhur? E kum ditë që kam ardhur. Po, asgjë. Është dita 55 Asgjë. do të vyn. Asgjë. Po s'mundesh. Kështu është. E, fuson, e, ashtu se do ti. Se do ti. Po, rregull. E the Se gjithë kur e akuzonin atë që flinte me këtë burr me këtë mosh, tash i sot i thu ti. Jo, akuzon, po, e, po burri me këtë mosh ka dhënë herë përgjigje, ma në rregull është. Jo. Se ka mbrojt ai në herë, jo, ça po flu ti, a kupton, ai e ka lënë të hapur. Unë Ai e kam shumë thënë mirë që e 100 tha, herë, po s'kam kupton, se dash thjesht ta. mbështeti, nuk është 100 bërë herë ndonjë kam thënë. tjetër. Ne na vuri në sfidë ai personi dhe ne e bëm sfidën. Kaq. Edhe ti sa herë ke dëgjuar fjalë të thëna, asnjëherë nuk e ke dhënë një Sepse përgjigje. E ke lënë këta- gjithmonë temë të ta them hapur, unë, ta sepse them unë. miri të ka interesuar. Ta kam thënë ty. Në ditën e 56 nuk po të intereson më dhe faleminderit që Ta ma kam the. thënë ty s'të Edhe unë pas intereson kam më. qenë budallaqe madhe. Ti ty Edhe ti e di shumë mirë që unë kam shkel mbi fjalë shumë njerëz më të rëndësishëm se sa Ty nuk banorë të të ardhur intereson më që ta bësh të Po s'ka lojë. problem se këtu Ty ndryshon nuk ta- Selin edhe Miri. Aha, mi mbrek. Po ja përmende ty. Edhe unë jam shumë e lumtur që ti je Miri edhe unë jam Selin. Se e the, jam Gjithsesi, te Gimbo. unë veprime Them për unë, shkel nga në të përdor karakterin aty, tim, në tash i po parimet e përdor mia, unë me Gimbon. ty djali dashur Kështu nuk kam ishte, bërë. kaq ishte, Kështu që kjo me gjë moshën ishte, tate, a, u, ti, rregull. me që se po përmend moshën, Po, si thu këtyre po. që ti më ke pyet mua, do ndash, do më flesh me një organ tjetër? Edhe unë thash normal mirë Qa që do kam flasim, thonë, po ditën e parë, Qa kam thash unë ku thonë? ka një organ këtu, the pse tha ja ku është një organ, Qa thash kam unë, thonë, mi? Po, ka qenë puna e organit dhe më ke A thënë. do flej "Ne me s'mund një organ të tjetër? ndryshëm, po. Po.